të dua, sa të ushtë në ty të dua. A ishe kone lumë të, a ishe mërzit. Jo keq që s'më fole, keq që m'bone mu një keq të m'prajnë. Nëse ju rrini rrla a fune, lagune, a fune, lagune, atër botin. Do t'i po merë gjumi. Qa them? Më në përk dhejlë qëtë. Lerën do sa t'vi alba, jam e sigur që do t'a bëj me knajsi. Zdravaj, stop! Hop! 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 Shqiptar kam qef, po vuj me gjithë personin e duan parë. Ta po na del. Po zodi. Ta po na del di po. Që kjo që është pikpyetja as anë as ne është shumë e keqe. So basically she's turned off completely right now. Shumë e di. Unë jam like as si shak nuk e ti je duhet me konsideru mua. Nuk du me i lëndu ti, por realisht nuk i kam kon, nuk i kam dhënë shkak Lombardi mu lëndu sepse ja kam bërë çfarë që si. Jo, nuk ka di shko, me thonë që je fake. Mësë mërzeta, jo, asë je fake, vëllia. Jo. Mësë mërzet. Nërma që më dite. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even